Zoti Berisha, ju përshëndes. Përshëndetje. Median Kosovë shkruajn se pak çaste më parë edhe KFOR-i ka ulur numrin e trupave që kishte mbi urë në Ibër. Çfarë ndodhi realisht? Po, ajo çfarë është raportuar është se qeveria Kosovës përmes forcave policore ka mbyllur objektet në cilin është vepruar në atë që quhet komuna paralele, dhe se ai veprim do të thotë, siç u shprehen edhe zyrtarët evropian dhe amerikan, prapë është bërë pa ndonjë koordinim me bashkësinë ndërkombëtare, dhe se KFOR-i, i cili ka mandatin e plotë të sigurisë në gjithë territorin e Kosovës në bazë të rezolutës Kombeve të Bashkuara, ka shtuar masat e sigurisë, pra kanë ashtu siç ndodh, e vlerësojnë situatën dhe marrin masa në mënyrë autonome pa pyetur qeverinë e Kosovës dhe ato masa i ndërmerr me vendime si thash autonome. Zoti Berisha, çfarë aktiviteti zhvillojnë këto struktura paralele? Policia tha, kemi mbyllur 5 objekte. Çfarë bëjnë ato objekte në Kosovë? Po, e tha ambasadori amerikan dhe po e them edhe une. Policia nuk bën të jetë pjesë instrumentalizimit politik. Ajo nuk është çështje policore. Problemi në veri është problem politik. Ka një rezolutë Kombeve të Bashkuara që i kërkon Kosovës dhe Serbisë dhe janë pajtuar Kosovë dhe Serbia të zhvillojnë një proces dialogu, dhe se çdo veprim policor është vetëm në dëm të Kosovës dhe dëmton imazhin e saj para Evropës si një qeveri që merr masa policore dhe as më keq që ne i kemi provuar ato veprime të ish Serbisë në kohën kur kishte okupuar Kosovën, se si duken ato masa të njerëz të zakonshëm. Dhe ky eskalim i situatës i vazhdueshëm i zotit Kurti ka vetëm një qëllim, dhe është qëllimi elektoral të ndërsyj përkrasit e vetë për një pseudo patriotizëm, për një ribetej e cila është kryer në 99 dhe ky për të bërë protagonist dhe për të fituar vota dhe asgjë më shumë. Po a ka përfitime elektorale të paktën si e paraqesin sondazhet kur ky ndërmerr këto veprime? Për fat keq, e gjithë politika e tij është elektorale dhe çdo veprim e mat me efektin elektoral, dhe për fat të keq ka një marrëzi në Kosovë e cila marzi e ka pries Albin Kurtin në betejën për bashkësinë ndërkombëtare për kinse pengimin e sovranitetit të Kosovës. Historia është krejtë ndryshe, rruga e lirisë është rrugë që e një gjithë bota, rrugë për mes shteteve të bashkume dhe bashkimit evropian, NATO-s, dhe se kjo mungese protagonizmit Kurtit në momentet ma transisme të historisë Kosovës është bërë kompleks për të dhe është duke e shvizuar mandatin e kryeministrit për të bërë herojnë, por në fakt është duke dëmtuar Kosovën në përmasa të jashtë në konshme. Në qartë, po letë marim një rast konkret për shëmbull. Ju thatë që OKB-ja ka një rezolut për të vazhduar dialogun në Bruxelles. Shtetet e Bashkuarat Amerikës thonë që duhet vazhdoj dialogu në Bruxelles. Serbia thotë do vazhdojmë dialogu në Bruxelles dhe Kosova thotë njëjtë një. Palët kanë rënd akord që të çelet ura e Ibrit këtu e tashe sa vjetë. Kurse Kosova thotë ta çelim urën e Ibrit, çohet komunitetin ndërkombëtar dhe thotë jo, thotë nuk do ta çelim urën e Ibrit. Edhe pse është rënd akord në dialog që duhet çelet ura e Ibrit. Tani si ta shpjegojmë këtë qëndrim të komunitetit ndërkombëtar përballë një gjëje me cilën është rënd akord po në Bruxelles? Po shiko, këtu ka mjaft hapsin për prerjet në ngjarjeve dhe për interpretime të tilla të cilat thash japin efekt elektoral, sepse kjo është një
pseudo patriotizëm i qeverisë, cila do të izolon rastet, sepse ne gjithë e dim dhe gjithë duam dhe njerëz kanë dhënë jetën për të, ne tjetë ja kem kushtu gjithë kohën, rinin dhe me pasoja të randa, koha, burgje, maltretime tjera për lirinë e Kosovës, për shtetin e Kosovës. Prandaj nuk mund tjetë kjo garnitur më patriotike se sa para prake. Por ajo çfar është politika reale, a duhet ta zhvillon një qeveri dhe jo dëshira. Pra, luftuarët e Republikës e Kosovës kanë fillu luften me parullën bashkim kombëtar, por kanë kuptuar që konteksti ndërkombëtar është ajo çfarë thonë të Rugova, Kosova është shteti pavarur. Pra, e quajtën në fillim tradhtar dhe pastaj ranë vetëm kurniza të tilla. Janë gjëra që duhen proces politik dhe procesi politik nuk është in sequentum, si që dëshiron njëra palë në këtë rast Kurti. A është procesi plot, pra palët kanë rrë dakord në orë vetë Kurti kanë nënshkruar dhe a duhet të zbatoj asociacionit. E qartë, të zbatimi asociacionit. Dhe bashkësia ndërkombëtare, më falë, bashkësia ndërkombëtare nuk do të përkra asnjë veprim të një anshëm, se këto janë veprime teknike, në fund, këtë parënsishme, se ai objekt prap do të vazhdoj punën. Kjo e ka bërë vetëm për efekt, për unë jam gati bindun që në këtë moment prap është duke funksionuar ajo komunë në atë format që ata e zgjedhin. Pra kjo nuk ka asnjë rëndësi, asnjë pjesë në përmbajtjen e procesit. Kjo vetëm vizuele sa për të nxitur masën, për të bërë një simpati dhe për të vetë mashtruar vetën, njëjtën kohë duke hapur front me dhe beteja me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është fatale për e kuptoj, Zoti Berisha, askush nuk e mohon luftën për liri që kanë bërë shqiptarët e Kosovës për të çliruar atë dheun e tyre. Por ka një gjë në këtë mes për të ndalur tek ajo që është duke ndodhur në këto momente. Ka struktura paralele për cilat ka folur Zoti Thaçi, ka folur Zoti Haradinaj, ka folur dhe kushdo tjetër që ka qenë në krye të qeverisë së Kosovës. Tashmë këto struktura paralele në veri të Kosovës i kemi parë që janë akuzuar që kanë dhe krah kriminal. Nuk kemi sot një krah aq të fortë kriminal, por kemi këto struktura paralele të cilat funksionojnë duke dhënë para, duke kryer aktivitet ilegal, duke pasur edhe qasje të tjera. Pse nuk duhet të shkohet drejt këtyre strukturave paralele, së bashku në koordinim me aleatët, cilët thonë që Kosova është vend sovran me integritet territorial. Mërzitet Beogradi, pse mërziten kaq shumë aleatët, kur Kosova kërkon të avancojë sovranitetin e saj, le ta quajmë, kushdo që të ishte, po e heqim Zotin Kurti, po vejmë Zotin Rugova, Zotin Thaçi, kushdo që të ishte. Po shikoj doshtën, mësë pari në dashamirë si në pyetjes juaj, unë po thëmë, ka pse bashkësia ndërkombëtare të brengoset për Kosovën, sepse është bashkëpjesmarrëse, pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa aeroplan të saj, lufta e shqiptarëve do të ishte e kotë ashtu si që është e kotë e shumë popujve, mos përmendim tash. A çështja e sigurisë e rajonit, në më çështja e shqiptarëve, asë sërbë. Pra ndaj edhe është bombardu Serbia, është bombardu sepse ajo ka thënë vazhdimisht që çështja e Kosovës është çështje jo në mbrendshme. Dhe ne ushtrojmë sovranitetin tonë aty. Dhe duke shkru sovranitetin, ata kanë marrë përgjigjen e bombardimeve. Dhe kanë marrë përgjigjen e shputjes Kosovës në dhe shpalljes së shtetit të rit njohur nga ndërkombëtarët. Dhe bashkësia ndërkombëtare brengoset, sepse ka një marrëveshje europiane për komunitetet. Do të thotë është e rregulluar në gjitha shtetet e bashkisë evropiane dhe aspirante. Dhe nuk mundem ta shqiptarët të dalin me të mençurit dhe me metoda policore të rregullojnë raportet e mbrendshme me komunitetin. Kosova ka pranuar, ka nënshkruar, është dokument zyrtar, është pjesë e dokumentit zyrtar për shtimit evropian, asociacioni dhe krejt derivatet, dhe krejt ajo që ka thakë ju që është ilegale, në fakt është pranuar për Kurtit dhe do të ketë format
legal për mes asociacionit, por kur ti e shtyjnë asociacionin, sepse do të ketë efekte elektorale, a i nëzjede, do në të dalë me parullën, si nuk ka pranuar asociacionin, krijon kësi lloj krizash, dhe në një situatë kur pritin shtetet, zgjedhjet në shtetet e bashkume, kur bashkimi evropian është në formim të institucioneve të reja, është duke shfrytzuar këtë vakum, por ai harron që për dallim prej logjikës tonë që bota dhe qeveria shteti fillon me mua, shtetet evropiane ka memorje, do të thotë vetëm ka vazhdimësi të asaj çfarë ka ndodhur dhe pasojat do t'i paguaj Kosova. E qartë, te këto pasoja që po paguan Kosova, kemi Serbin që është aty për balë, e cila është tek sulmi në Banjs, kemi në të njëjtën kohë një Serbi e cila vizitohet nga presidenti kinez Xi Jinping, i cili shihet si kundërshtar nga amerikanët dhe nga BE-ja tregtar deri në këto momente, kemi zotin Vulin, non grata, i cili pak javë më parë ishte në Moskë dhe Serbia nuk ka vënë sankcione drejt Rusis për shkak të Ukrajinës. Në krahun tjetër kemi Kosovën për balë, e cila ka ndihmuar për Ukrajinën, e cila ndjek të gjitha udhëzimet e Bashkimit Evropian, ka indekse më të larta demokratike, nuk shkakton probleme në Ballkan dhe kjo dihet prej tashmë disa kohësh dhe disa vitesh, ndoshta që nga shpallja e pavarësisë. Sankcionet i vuan Kosova, Serbia merr edhe kontrata me Gjermanët, edhe kontrata për me Francën sa i përket avionëve luftarak Rafale. Tani pse duhet i vuajmë ne shqiptarët apo pse duhet i vuajë Kosova sankcionet në këtë lloj rasti? Kosova nuk ka, nëse lejoni t'ju korrigjoj, nuk ka indeksin më të lartë demokratik. Ndër indekset më të larta demokracisë, e ka më të lartë se Serbia aktualisht që flasim. Kosova nuk ka indeksin më të lartë demokratik. Kosova nuk është duke zbatuar dhe nuk është duke u koordinuar me bashkësinë ndërkombëtare. Pra nuk është dëgjuese. Kurti ka zgjedhur edhe ka fituar zgjedhjet me një retorikë antiperëndimore dhe është në betejë vazhdueshme me bashkësinë ndërkombëtare. Pra Kosova nuk është angjëlli tash në këtë periudhë. Ka qenë angjëll në periudhën 89-99, por tash ajo të luajë një rolin e një qeverie policore e cila merr masa policore në raport me komunitetin. Dhe kjo po shitet si patriotizëm. Kjo mund shitet në shoqëritë primitive, si që ka bërë dhe Serbia në kaluar. Por kjo nuk pranohet nga bashkësia ndërkombëtare. Bashkësia ndërkombëtare do në proces dialogu dhe palet janë pajtuar që të ketë proces dialogu. Dhe procesi dialogut i zhjith gjitha çështjet që kanë të bëjnë me komunitetet. Sepse ne edhe në kushtetut, në fakt, ne kur jemi pranuar si shtet i pavarur, ne që kemë qenë në procese, ne kemë pranuar kushtetutën bas qëllat komunitetet kanë të drejtat e veçanta. Dhe tash ne nuk mund t'i ndrojmë rregullat e lojës. Pse nuk mund t'i ndrojmë? Sepse ka një parim në Evropë, por edhe sepse ne në proporcion jemi fuqia më e vogël dhe më e papeshë në Evropë. Mos harroni, Serbia ka një traditë raporteve me shtetet evropiane, qindra vjeçare, është qindra vjetë, dhe ka një histori të saj, është antare gjithë mekanizmave ndërkombëtarë, dhe ka peshën e vetë, ka edhe ekonominë në parametra shumë më të larta se sa Kosova, dhe natyrisht që politika evropiane është politike dhe pragmatike, nuk është politike e shenjtë, e cila dhe shqiptarët duhet të kuptojnë që duhet të sillen në raport, në proporcion me fuqitë dhe mundësitë që i kanë, dhe jo si një pjesë e privilegjuar, pse jemi privilegjuar në 99-ën që ka qenë një rast unik, që ata të mbesin gjithë kohën privilegjuar. Nuk ndodh kjo në politikën reale dhe nuk do të lejojnë që shqiptarët e Kosovës të vënë rregullat të reja në atë që quhet kornizë kushtetuese dhe kornizë e rregullimit demokratik evropian, në cilën po përsëris komunitetet gjithkund kanë një tretman veçantë dhe jo tretman përmes masave policore. E kuptoj, zoti Berisha, për ta përmbyllur, po Serbia pse po armatoset kaq shumë? Ka frikë nga ndokush apo kërkon hegemoni rajonale? Po, mendoj që kjo
armatimi i tashëm në raport me Francën ka të bëjë më shumë edhe me Kroacinë si një shtet i cili paraprakisht ka bërë blerje të tilla të aeroplanëve në bili numër më të madh, dhe Serbia nuk ka dyshim që është hegemoniste dhe ka qenë në vazhdimësi, dhe ajo paralelisht do të thotë krijon, mund ketë paranojat e mbrojtjes që do të sulmohet, por të njëjtën kohë edhe ka ambicie, do më thonë që gati nuk i fshef në raport me Bosnë e Hercegovinën, me Kosovën, Malin e Zi, besa dhe me Macedoninë, dhe është një faktor i cili është dëshmuar destruktiv, por i cili është faktor real në cilin, si që përmendë të dhe ju, shtetet kryesore evropiane janë në një të thëmë relacion bukur të veçantë, edhe si konsekuencë e gabimeve të qeverisë Kosovës, në cilin si që pa në Prag e shfrytëzoi presidenti Vučić, se ne thjesht me këtë politikë jem duke i bërë shërbim Serbisë në kauzën e saj për të treguar që Kosova nuk plotëson kushtet demokratike, dhe jem duke u amar fajin në vend që faji i vërtet, i cili i vërtet ndodhet në Serbi, ne jem duke marë fajin vetëm për interesat ngushta personale dhe politike. E qartë, zoti Berisha, unë ju falenderoj dhe ju përshëndes. Mersi.